Dëgjojmë pak Karadinaj, regjia, më ndihmoni me Karadinaj. Po, normal është. Me konsiderat, vështë 30 sekunda, po, vështë të regulojmë frekuencë. Ja duke u përgatitur edhe gazetarët në mënyrë që zoti Haradinaj të nisë fjalën e tij pas këtij takimi që ka me presidenten Osmani, e cila ka vendosur që sot të takohet me të gjithë krerët e opozitës në Kosovë. Të nderuara media, me ftesë presidentes, zhvillova një takim, pra bisedë me presidentin e Kosovës, e lidhur me situatën e sigurisë në vend, urdhani jam dispozicionin tuaj. Çka u diskutua zoti Haradinaj, ai ishte i pranishëm edhe drejtori i Agjencisë Kosovare për Inteligjencë, sikurse u raportua më herët, edhe pse ishte nevoja që të mbaheshin takime të ndara me partitë opozitare. Ftesa është nga presidentja. Presidentja mund t'ju informojë për formatin. Po, biseda ishte kryesisht lidhur me zhvillimet e sigurisë në ditëve të fundit, të ndërlidhura me sulmin terrorist që ndodhi në veri, ku humbi jetën një pronar i policisë Kosovës, Afrim Bunjaku, edhe u flagun dy tjerë, po edhe gjitha zhvillime tjera pra që ndodhen. Kosova edhe në kalumen është përballë me rreziqet sigurisë. Kjo që ndodhi tani ishte e pastër terrorizëm. A ishte takim vetëm konsultues me juve për ngjarjet, apo ishte edhe një lloj ndihme për ndonjë marrëveshje të ardhshme, diçka e tillë? Në qoftë se më fiket dhe njëherë mikrofoni. Është logjikshme që të bashkëbisedohet në situata të tilla, sigurisht, për shkak se rreziku për sigurinë në Kosovë vazhdon edhe matutje, pra është prezent rreziku. Institucionet e sigurisë Kosovës, si ato civile, si të uniformuara, kanë bërë punë në mënyrë më të mirë, pra mjaft suksesshme dhe i përgëzoj për punë gjithë. Por duhet bëjmë kujdes që edhe vendimarrësit politik ta kryjnë me sukses pjesën e vet. Pra përballja me rreziqet e sigurisë nuk bëhet duke e bërë këtë përgjegjësinë vetëm te profesionistët, pra të ata që në bazë të ligjit ushtrojnë funksionin e rendit të ligjit. Duhet ndihmesa politike, edhe duhet një kurs politik i besueshëm me alatet e sigurisë. Do të sillen, se do të sillen zotë Haradinaj. Ne kemi ndërkombëtar për atë çfarë ka ndodhur në veri të vendit. Tani sikur e shihni, Serbia pra ose nuk e fshehë faktin se është sponsorizuese, trajnuese, pra për vit këti grupi terrorist. Me qenë se është kështu në nivel të Amerikës së BE-s, zhvillohet që Serbia është prapa këti sulmi, edhe pse shihet edhe dihet botërisht, po të vërtetohet edhe nga institucione të ligjit, hetues ndërkombëtar. Ashtu që ka ndodhur për Kosovën, pra për Serbinë, që të gjykohen ata që po rrezikojnë rajonin me vepra. Në publik janë të mjaftueshme për ta dëshmuar lidhjen e këtij grupi me pushtetin në Beograd e konkretisht me presidentin serb Aleksandar Vučić, ashtu siç do duhet të shihni në ndërkombëtarët ato. Po këto janë për opinion publik, pra besoj kanë bindë opinionin publik edhe në Kosovë edhe në rajon, po edhe në botë për involvimin direkt serb. Mirë po mendoj që edhe instancat ligjore ta është më rëndësi që ta kry një hetim edhe ta autorizu nga i qiri pashtaj edhe do të mund të shkelje se mjaft e ligjeve vendit pra se është sulm terrorist. Zotë Haradinaj, a u tha brenda tani
Unë i kam përcjellë të zhvillimin dhe i përcjellim vazhdimësi për shkak shumë rrethanave tjera. Sikurse të gjithë ne kemi një vlerësim për ata që kanë ndodhur. Mos harrojmë se një situatë e tillë është mjaft komplekse, çfarë është atje. Edhe duhet mungon me bo pjesën e... Se ka shpesh fakt probleme edhe me sinjalin, deklarata e Zotit Ramush Haradina, ja dëgjojmë bashkë. Ti veni edhe do ta kryjmë detyrën tonë ashtu si na takon, shërbim venit, kemi nevoj për alatet, kemi nevoj për alatet e sigurisht, vetëm imaginane, si kurse atë ditë në veri, të mos ishte këfori aty edhe ushtarët Amerikanë. Pra kine parasysh, çdo qytetar i Kosovës që kryjnë shërbimin ndaj atë dhëtë, përfshi edhe ata që binë dëshmorë, e kanë detyrë. Pra kemë detyrë ndaj atë dhëtë, por mos të harrojmë, është për ne mjaft e mirëseardhë, se e kemi këforin atje, edhe i falenderojmë edhe Eulexin, edhe këforin bashkë mandatit tyre për ofrimin e sigurisë. Edhe në kohën që po vjen, duhet edhe politikisht ta ndihmojmë këtë bashkëpunim, pra politikisht këtë jetë besimi politik me institucioneve të Kosovës, institucione ndërkombëtare relevante, veçanërisht me alatet tonë. Çfarë kuptimi politikës do të Radina? Përmendat që duhet të ketë më shumë vendimarrje politike, për të kërkuar diçka specifikisht, cila duhet të jetë ajo vendimarrje. Nuk guxojmë me vazhduë për punën tonë ndarash. Duhet të bëjmë kujdes në etapat tjera ose në rrezikët e ardhshme, të jemi shumë të bashku me alatë tonë. Mirë, ideja është e qartë asaj që thotë zoti Haradina, jo, po të vëmë re, ai thotë që duhet punojmë të bashkuar kur bëhet fjalë për Kosovën dhe nuk ka vend për politika të brendshme, por duhet si opozita, ashtu edhe pozita dhe qeveria të jenë bashkë për të ndihmuar Kosovën në këtë situatë kur bëhet fjalë ndërkombëtarisht gjithmonë. Dëgjojmë. Unë besoj që në aspektin operacional besueshëm. Mirë, nuk e kursen në asnjë moment zoti Haradina edhe falënderimin për forcat e këforit edhe Uleksit dhe për punën që është bërë deri në këto çaste, ku një nga pikat kryesore të cilën ai ka dashur të prek ka qenë padyshim arsyeja e vizitës në presidencë për këtë takim me zonjën Vjosa Osmani. Ai tha që i gjitha ishte në kuadër të ndodhive të ditëve të fundit dhe ajo që vlen për t'u theksuar është se përveç se zoti Haradina i dërgoi ngushëllimet e tij dhe të gjithë opozitës për ngjarjen e ndodhur, për humbjen nga jeta të oficerit të policisë, ai gjithashtu tha se një nga mesazhet kryesore që presidenti ka ndarë me ta, pra me opozitën konkretisht, është të jemi të bashkuar në këtë moment të vështirë për Kosovën kur bëhet fjalë ndërkombëtarisht përballë kujdo.